إنها لحظات شكر وامتنان لله. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه
وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد. فلندريم الله أنا مضروار تبارك وتعالى كريوسين تون ذات جفسيس ذا بيم سلوات ببيغمبير صلى الله عليه وسلم ذن بشوك تتي بسنك ذن بتجيث تات تسلة تنديكون ذات رسوين روغة نتيرة ديرن ديتن جكيمت باستايب لزر مسلمان نيريو كريس أدبت نيريو كريس أثيشت نيريو كريس نتسلن نتكا هاير ذا هاير شم مير بنتن غنيهر كا شر ذا تشر شم pra mund të jetë krijes e dobishme dhe mund të jetë edhe krijes e dëmshme. Dhe nga virtytet apo veset nga veqorit shumë negative të sherrit këqia me të cilat shumë herë mund të pajiset njeriu është edhe mendje madhësia Allahu na ruajt. Apo me i hyë njeriut vetë janë qef me hy vet janë hoj dhe me ja marrë mendja ti nëse është dikush është ngrit lartë dhe se ty tjerët janë poshtë apo janë nën te. Kje veqëria po kjo ves është ndërveset apo veqërit më të liga, më të poshtra, më të ulta, është një ves apo një veqëri e cila i agjvesh njeriut virtytet e mira dhe janë vesh atina virtytet të këqia dhe negative. Është një ves apo një veqori e cila njeri unë e prish me Allahun e madhruar. Është një ves apo një veqori e cila prish njeri unë edhe me njerëzit e tjerë. E ullë atë, e nënqmon atë, anë i psa i sa për fillim, ndoshta nuk e vren, se sa është i ullët edhe i nënqmuar, por do të kuptoj dikur. Mendje madhësia, historia e gjatë e vjetër, historia e saj e gjatë dhe e vjetër, mendje madhësia paska ekzistuar të njerëzit nga krijimi njerëzimit, bile edhe më herët, iblisi mallkuar, si rezultati mendje madhësisë së ti, refuzoi me i ra Ademit alayhis salam, me ju për ula Ademit, edhe me ezbatu e urdhrin e Allahut Azza wa Jall. Jo tjetër, por mendje madhësia ndaloi atë me krye urdhrin e Allahut Tebareke wa Teala. Për atë arsye tha Allahu wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana min al kafirin. Tana me laqet e qua në vend urdhrin e Allahut për t'i ranë në sejtë, për t'i për ullur Ademit, ndërsa iblisë refuzoi, u stekber dhe rriti mendjen. Dhe rriti mendjen, mendje madhësia nuk e la, me ranë në sejtë Ademit alayhis salam, dhe në suratul Araf atje, e tregon edhe arsyen pse ngriti mendjen lartë, se rriti mendjen, dhe tha, ene khairun minhu, khalaqtani min narin, wa khalaqtahu min tin. I tha Allahu të një maj mirë se Ademi mum ke krijuar nga zjarin dërsa atë nga loqi. Mendje madhësia u bo rezultat që malkue prej të madhët Allah dhe u largue nga mishira e ti derin ditën e kiametit. Mendje madhësia i pëngoj dhe nuk i la edhe parin e Nuhit alayhis salam dhe të Hudit dhe të Salihut dhe të Shuajbit dhe të Lutit dhe të pejgamberve tjerë me radhë që t'i pasojnë pejgamber të Allahut, të njohin Allahun Azza wa Jall, të njohin kushen pejgamber të Allahut dhe të kuptojnë realitetin e tyre. Ka thonë Allahu Azza wa Jall sa për ilustrim për popullin e Hudit, fe ma Hudun fe stekbaru fil ardi bi ghajri il haqqi wa kalu men e shaddu minna kuwe. Populli Hud, populli Ad i Hudit e rritën mendjen tok dhe than a ka kush më të mëdhej se sa ne dhe më të fort, a në realitet ishin të mëdhej dhe të fort
Dhe në realitet në tokë të Zotit nuk ishte krijesa më të forta dhe më të mëdha dhe më gjigante se sa I popull. Por harruan se Allah është më I madh. Për atë arsye Allahu ju përgjigj. Awalaw yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa shadd minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. A nuk e shohin se Allahu I cili ka krijuar është më I madh se sa ai, është më I fortë se sa ai, por ata I mohojnë ajetet, argumentet e Allahut Azza wa Jall. Dhe kështu radhazi deri te populli I Musaut alayhi salam, deri te Firauni dhe paria dhe ushtria e tij, të cilët e rritën mendjen dhe nga mendje madhësia e tyre, që patën në shpirtat dhe zemrat e tyre refuzuan një përgjigj pejgamberëve të Allahut dhe me I ra Allahut në sejdë. Ka thonë Allahu Azza wa Jall, thumma ba'athna min ba'dihi Musa ila Harun wa Fir'aun. Thumma ba'athna ba'dihi Musa wa Harun ila Fir'aun wa mala'ihi bi ayatina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Dhe pas atyre pejgamberëve dërgua Musaun dhe vllahun e tij Harunin te Fir'auni dhe populli I tij dhe rritën mendjen. Rritën mendjen dhe pritun me I ra Allahut në sejdë dhe I mohuan argumentet e Allahut të bareke wa ta'ala. Dhe radhën ziparia pas parie, gjenerat pas gjenerat e rritën mendjen dhe mendje madhësia I ndalëj që të në nështrohen Allahut. Deri të paria pejgamberit tonë sallallahu aleyhi wa sallem, të cilët mendje madhësia që kishin shpirtat e tyre I ndaloj, jo vetëm me besuar Allahun, por I ndaloj edhe më ull, dhe me najt, dhe me ndëgjue, së bashku me shtresat e ullta të thjeshta të njerëzve, dhe kërkuan nga pejgamberi alayhi salam që të largoj, të I përzën nga mëgjlisin, nga të bime, të shtresat të thjeshta, në mënyrë që ata të pajtojnë të ullen, së bashku me pejgamberin ta dëgjojnë, pejgamberit të shkoj mendja se ndoshta është ndonjë ide me vend, por Allahu I madhëruar e dërgoj Gjebrailin dhe I tha jo, nuk bën me I përzan ata të cilët janë të thjesht dhe fukara, që janë rob të Allahut, janë edhe rob të njerëzve, që kanë shkallën e robërisë, por zemrat të kanë të pastërta për hir të atyre të cilët e kanë mendjen e madhe. Dhe tha Allahu Azza wa Jall, wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Mos I përzit ata të cilët e adhurojnë Allahun sabah dhe akşam dhe kërkojnë kënaqësinë Allahut. Mos I përzit ata. Ata që kanë mendjen e madhe nëse dojnë më ulet ulen, por nëse nuk dojnë ka vend edhe për ta. Mendje madhësia. Vëllezër musliman edhe kësaj, edhe sëtë kësaj dite, I ndalon shumë njerëz me pranuar hakun, me kuptuar realitetin, me ndje madhësia, I pëngon shumë njerëz të cilët kanë hypur në pozita, shumë njerëz të cilëve Allahu ka dhonë pasuri, shumë njerëz të cilëve Allahu ka dhonë shkolla dhe diploma, shumë njerëz të cilëve Allahu I ka dalluar ata, me nimet e ti dhën ti të ndryshme, krejt janë prej Allahut, por mendja tyri është rritur. I është rritur ashtë lartë, sa që pritojnë një në nështruar të madhit Allah, të bareke wa ta'ala. Dhe jo vetëm Allahu që pritojnë një nështru dhe me madhru, por pritojnë me najtë edhe me njerës të tjirë, pritojnë me indëgju të tjirë dhe I shiqojnë të tjirë, sigur se me qenë bubreca poshtë, kriesa të dopta dhe të thjeshta, e harojnë se kush janë ata dhe kush a ka dhanë Allahu azze o gjellë ato të mira. Kibri, apo mendje madhësia, ka lojë të ndryshme, më aranda dhe më vështira dhe më pasoja më të mëdha, gjithër është mendje madhësia, kibri ndaj Allahut azze o gjellë. Ndaj Allahut, mendje madhësia I ka ndaluar popujt e më hershumë, po edhe sotë, që ta njohin Allahut dhe t'i përullen Allahut, ata mendojnë se nënqmohen një përull Allahut, ata mendojnë se nënqmohen me I ranë ruku dhe në sejtë të madhit Allah, të bareke wa ta'ala. Dhe Allahu, azze wa gjellë të shetësekum,
Na jetë të kaluar e ka përshkruar popujt e popujt e ndryshëm, se nga mendje madhësia e tyre nuk e kanë pranuar Allahun si krijues. Kanë refuzuar ta njohin Zotin, kanë menduar se janë dikush. Mendje madhësia ndaj të dërguarve të Allahut. Me i mohu pejgamber të Zotit. Mos më ndëgju pejgamber të Allahut. Mos më avnu veshin fjalëve pejgamberëve të Allahut azza wa jall. E mendje madhësia ndaj pejgamberëve të Allahut është edhe ndaj Allahut te bareke ve teala. Mendje madhësia ndaj rabëve të Allahut, ndaj krijesave në përgjithësi, e që është gjithashtu e përhapur shumë dhe me pasoja shumë të mëdha, wala hawla wala kuwata illa billahil aliyil azim. E që shfaqet në forma të shumta të njerëzit, ata të cilët janë të ngritur, ata të cilët mendojnë se janë dikushi, pritojnë edhe me këqyrë këta që janë poshtë, pritojnë me nejt me ta, e numrojnë vetën në nënçmim për më ullë me një fukara, me një invalid, me një plak, me një njeri të thjesht, me një njeri cili ka të eshat dhe robat të shkyra dhe të harnuara, por zemrën e ka të pastër dhe është ngritur të Allahu. E rritë mendjen dhe numron në nënçmim edhe me najt me ta dhe me fol me ta dhe se rezultati kësaj dhe i bën zullum në format të ndryshme. Vla musliman, dije se me ndimadhësia të prishme Allahun, të prishme njerëz, të bën të panënçmuar, të bën të nënçmuar, të pavler, të lig në këtë dynja dhe në heret. As kush nuk e don mendje të madhin. As nuk e don atë që ati ka hi vetë janë hoj, ani pësë ati doke që dikush për respekton. Dikush për indërën dhe për jaman gjyben, për jaman tesha dhe për jafshin këpust, dhe për jafshin dherën e kerit. Dhe për jam byllë, por let jeti bindur se nuk e bojnë për ezat zotit. As për dashuri që e kanë dajti, por për interes të dynjasë. Apo prej presionit dhe prej nevojës të madhe që e kanë. Për ndryshe zemrat e tyre nuk e dojnë atë, sepse e nëmron vetën ma të madhe se sa ata. E një dit edhe ata kanë me lanë. E kanë me lanë edhe Allahu. E kanë me lanë edhe rëpë të Allahut. E kanë me lanë edhe me laqët të Allahut. Dhe vendi ti do tjetë në gjehnem Allahun arujtë. Për atë arsye vëllezër musliman, lirisht mund të themi se mendje madhësia është një virus që ta shkatron jetën. Një virus me pasoja fatale për këtë dynja dhe për botën tjetër. Nga kjo, kanë ardhur argumente të shumta ajete dhe hadithe të pejgamberit alayhi salam dhe fjalë të urta dhe të mëshme të dietarëve dhe ulemave dhe burrave të mëdhej. Për peshen e madhe, për mëkatin e madhe, për pasojat e mëdha që i ka kjo smundje shoqërore, kjo smundje shpirtërore, ky virus i madhe fatal. Ka thonë Allahu Azza wa Jall, walladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha, ulaika ashabun nar, hum fiha khalidun. Ata të cilët i kanë përgënjeshtruar argumentet dhe faktet tona, ata të cilët e kanë rritë mendjen, ata mendje më dhej, që nuk e prënojnë Allahun, nuk e prënojnë Koranin, për ta do tjetë gjehnemi, dhe ata në te do tjetë për gjithmon. Dhe ka thonë Allahu Azza wa Jall, inna ledhine stekbiruna në ibadeti se dhkullune gjehenneme, dhe akhirin, dhe ata të cilët e ngritë, rritin mendjen lartë, kush jam unë me ira Allahat në sejde, la ilaha illallah. Krejt ata musliman, që i thojnë veti musliman, dhe nuk kanë arsye dhe në këtë dit nuk janë armi në një nënështruar Allahut, futën në këtë ajet Kur'anor, e kanë rritë mendjen, e Allahu pëthët për ta, dhe ata të cilët jesë të këbirun, e njën vetën të mëdhej, mendje më dhaj anë i badeti ndaj adhurimit tim, për ta është gjehnemi dhe ata kanë më fut në te për gjithmon. Mendje më dhaj,
ndaj kujt e rrit mendjen, ndaj Allahut e rrit mendjen? Kush jetë që rrit mendjen ndaj Allahut, i cilit ka kriju prej një ujit të nënçmuar? Ebu Bekër es-Siddiku radiallahu anhu ja shkruan një shkres të ashpër dhe të vrajt, mretit të përsis dhe mes tjerave i thët, ndaj kujt po e rrit mendjen ty, ndaj Allahut, a nuk po e kujton se ke dal dy herën nga kanali urinës Allahu ju nderoft, a nuk po e kujton se ke dal dy herë nga kanali urinës, a nuk po e kujton se në brendësin tanë dhe ke në dytësira, a nuk po e kujton se ke mu bo një kojnë dytë dhe kanë me ikë dhe mu gërdit prej teje krijesat? Ndaj kujt po e rrit mendjen? Ndaj Allahut? Ndaj ati që ke nevoj 24 orë për te? Për atë arsye Allahu është kërsnuar atyre që e rrisin mendjen që asë ju ka kërsnuar as kujt. Ata që bojnë katë të madhë, Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu, për dere sa një herishtë duke bo umre në Safa dhe në Merva, po kana i bëkuar dhe i gëzuar, e dikush nga shëqërus të tina, po e thëtë pse po kanë, thëtë po kaj sepse kam dëgjuar një hadith, të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam duke thanë, من كان في قلبه مثقال حبة خردل من كبر أي تسل زامرة نتية كاسان يجريمس أتومي من دي مضسية نزامرة نتية الله كم هول كم يهود فتورة نتينا نجهنام فقام سبتوتة مسكاذة وتندون يجريمس من دي مضسية فقام dhe se dënimi Allahut qenë ka shumë i rëndë dhe i ashpër për ata të cilët e rrisin mendjen. I hudhë Allahu në gjehnem dhe asë që dënë me ishi qubile. Për atë arsye, pra këtë hadith pejgamberit, mos harro të rregojave atyre të cilët kanë pozita për ciljav, për cilave dhe atyre të cilët kanë pare dhe janë biznisa, për cileve dhe atyre të cilët kanë doktoratura dhe magistratura, kanë fakultete dhe shëqëria joni quan intelektual. Në klapa nuk bëna ta më ranë se gjde Allahot, për ciljav se Allahu ka për t'i hudhur zhagën gjehnem, dhe nuk kanë me ju dhimt askujt, as ka me i shiqua Allahu azze o gjell, intelektual. Pritojnë me madhru Allahun dhe rrisin zemrën ndaj Allahut, rrisin mendjen ndaj Allahut, ai intelektual, ai është më i ulët se sa shtaza, ai është më i ulët se sa hajvani, sepse hajvani ja madhran Allahun, nuk e ngrit mendjen, nuk e rrit mendjen bi hajvani, la ilahe illallah. Nëmrudi, mreti cili ka qenë një prej atyre që kanë sunduar dy janë krejt, mreti në kohën e Ibrahimit a.s. Mendje madhë, dhe thënë të Ibrahimit, unë jam ai që në gjallë dhe vdes, Ibrahimit thënë të ajë i trenë të Allahu në gjallë dhe vdes, a i thënë të unë në gjallë dhe vdes, nuk shënë të pe, mendje madhë, dhe Allahu deshti me në nëqmu, me një prej kriesave më të ullëta dhe më të thjeshta dhe më të dopta. Ja qaj Allahun një miskoj cila i hyrin birt hunës dhe i depërtajen tru dhe ja honke trunin nga pak dhe nuk i pëshanin dhim dere sa i mshanin me diçkat madhe në kry. Dhe ashtu jetoj gjatë në këtë dynja, ërnek për të tjertë në këtë dynja e denimi rëndë ka vakt me ardhë. Për Zotin nuk bëhet vënë, mendje madhë ndaj kujt, ndaj Allahut azza wa jall, për cilav këtë hadith, atyre që bisedon me ta, dhe kanë kokën lartë, për cilave dhe hadithin tjetër,
se pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thon, ata që janë mendjem dhej në këtë dynja, Allahu ka për t'in gjall ditën e kiametit sa grim ce vogël. Dhe njerëzit kanë me i shkel në ditë kiametit as që kanë me i vrejt bile. Sepse ky ka qenë nalë këtë dynja i ka këqyra ta poshtë. E ta shtjel zëtit ta shtyr dhe të këqyr dikush pej nalti dhe të shkel dhe së të mërvesh heqfare. Edhe këta për cilja vatyre. Nuk ka vend në islam me ngrit kokën lartë. Për çka me ngrit kokën lartë? Për çka me kanë mendje madhe njeriu në këtë dynja? A nuk e din se nga është krijuar? A nuk e din se nga ka dalur? A nuk e din se çka ka mbrëmësinë e tij? A nuk e din se ku ka më shkuar? A nuk e din se ka nevojë për Allahun e madhruar në çdo sekondë dhe çdo moment? Ka nevojë për vllaznin e tij. Dhe se sa modest me qenë me vllazni është më i ngritur. Ka një hadith pejgamberit alayhis salam. Gjdo hap që rrit mendje në robi im, po aq e largaj robin tim nga rahmeti im. Dhe gjdo hap që më dëbohet më dest robi im, aq më shumë afrohe mune të robi im. Më bo më dest ndaj vlëzërve, ndaj muslimonve, ndaj të pasurve dhe të varforve, ndaj krejt njerëzve me qeni barabart me ta, se jemi njajt. Ne daloj me takvaluk dhe me dëvoqmeri, e nuk e dim se kush është me i devat shumë, ndërsa pasuria dhe pozita dhe shkolla, duhet vetëm me ul njeriun e asë njëherën me ngrit, e mja rrit me endje njeriut. Vlëzër musliman, qështja është shumë serioze, lutë në Allahun e madhruar me nëjë spastru zemrat tona, nga kjo smundje shpirtrore dhe nga gjdo smundje tjetër, ja Rabbel Alemin, lutë në Allahën azze o gjelë me nejmarë Allahu shpirtat me faqet bardh e mos me lanë shejtanin e malkuar me nahje shu neve vetën ton e me nahje vetë janë hoj e me nahje vetë janë qef e me kujtu se jem dikushi e mos me i pa gjënohet tona dhe të metat tona se njeri ju sa ma i maldë bohet aq ma pak ishem katët e veta dhe të metat e veta por i sheh të tjerve dhe asë që dënë bilenja për kujtu e të tjerë të metat e tina. Allahu na spastroft moralin dhe zemrat dhe shpirta toni Arabel Alemin, binis të këfar vëllëzër musliman, për vetë vetën e ju, për familjet e ju edhe për krejt musliman, se Allahu është im shërshum, Allahu është falis, Allahu dhe faljen, estagfirullah e li wa lekum, wa lisa iril mu'minine min kulli dhembin, festagfiruhu, innehu huwal gafurur rahim. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaidil mu'tadin.